Mirë Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në Visionin e pasdites, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, sigurisht nuk ka se si të nisë ndryshe ky program ditën e sotme, përveç se me lajmin e ndarjes nga jetat ikonës kinematografisë shqiptare Mirush Kabashi. Ai ka ndruar jetë në moshën 75 vjeçare, duke trishtuar të gjithë miqtë e patjetër ardhshësit e tij. Numëron, duhet thënë, me qindra role në teatr, një ikonë e kinematografisë, siç e thash, me role shumë të rëndësishme në kinema, por nga ana tjetër ka dritëruar edhe zemrat e publikut sa i takon poezisë. Një nga interpretuesit më të veçantë të poezisë, duhet thënë. Ai vuante prej vitesh nga një sëmundje e rëndë, ka kërkuar kurim edhe jashtë vendit në Turqi, por nuk ka arritur të mbijetoj, duke ndërruar jetë pikërisht në orët e para të mëngjesit të sotëm, dhe kanë qenë familjarët e tij, bashkëshortja dhe dy vajzat që ka lënë pas, që kanë dhënë lajmin e hidhur. Ne sot në pjesën e parë, ndoshta edhe si një homazh për Mirush Kabashin, për mjeshtrin e madh, do t'ja dedikojmë pjesën e parë dhe do t'jemi me një nga mikeshat më të afërta të tij, ai ishte starin e cila do të ndajë një bisedë me ne, ndoshta me kujtimet, por edhe si e ka përjetuar këtë lajm të hidhur, ndoshta edhe i pritur pak, sepse prej kohë, siç e tham, ai e vuante këtë sëmundje të rëndë. Pjesa tjetër e emisionit do të jetë me një djalë i cili ka lënë Amerikën për të ardhur, për të jetuar në Pogradec, bëhet fjalë për James Latar, të cilin do ta kemi në pjesën e dytë të Visionit pasdites dhe do ndajmë një bisedë për të kuptuar se çfarë ka parë tek Shqipëria, çfarë ka bërë për vete, duke vendosur kështu që të jetoj në Pogradec, aty ku tashmë jeta e tij është përqendruar. Pjesa e fundit është për ditën e vullnetarizmit, që është pikërisht sot. Ne do të kemi tre të rinj, të cilët kanë vendosur që përveç asaj që mund të jetë profesioni i tyre apo studimet që ata kanë, të kenë edhe punë vullnetare. Një prej vajzave që do të jetë sot në pjesën e fundit ka lënë madje Gjermaninë dhe studimet për mjeksi, që nuk është as pak e lehtë, për të ardhur në Shqipëri dhe për dhënë kontributin e saj. Kështu që ne do ta ndajmë pjesën e fundit me ta. Fillimisht do të kemi një material për Mirush Kabashin dhe menjëherë më pas ai shestari do të jetë në një bisedë me ne. Pishti qenit është i shtrembur. Dhe atë sa do që të tërheqi. E prap i shtrembur mbetet, a? Interpretimi i tij do të mbetet një thesar me vlera të pazëvendësueshme në kulturën e artit shqiptar. Mirush Kabashi, artisti i popullit, i cili i fali jetë skenës të teatrit, por jo vetëm, i dha dritë shezhgjërimit të filmit. Sot është një pasuri e humbur. Ju jeni Lisi Magvoci. Po shiko polis, po më fani keni gabim, unë nuk kam parasje për kundrazi, ai më ofendoi mua. Pastaj të më fani shiko polis, po nuk shkova për punën time, unë shkova për punën e shtetit. Mos e shqetësoni. Mëngjesi i sotëm ka qenë i hidhur jo vetëm për familjen e artistit të madh të skenës Mirush Kabashit, i cili ndroi jetë në moshën 75 vjeçare si pasojë e një sëmundje që kishte vite që luftonte. Ka qenë një mëngjes i hidhur për të gjithë Shqipërinë dhe adhuruesit e roleve të tij të shumta. Sokrati i skenës shqiptare me origjinë nga Gjakova, i lindur në Shkodër dhe i rritur në Durrës, kontributin e tij në art e zhvilloi mes Tiranës dhe qytetit Kurrit. Nërsa e vërteta është se ata zotërit atje lartë kishin nevojë për një viktim. Po jo që të mësoni ju, apo fëmijët u e të bën njerës të ndershëm e të drejtë, jo! Mirush Kabashi la pas një trashgimi të pasur artistike, si një aktor i rreth 100 roleve në teatr dhe filma. Ai është cilësuar gjithashtu edhe si një nga interpretuesit më të mëdhenj të poezisë në Shqipëri. Maku apo zëvendësi i grave është një ndër rolet që do të ngelet gjatë në memorien e të gjithve, po për të mos lënë pa theksuar emocionin që vetëm timbri i tij brillant mund të arrinte të depërtonte tek publiku si askush tjetër. E me gjitha të disa artist jetojnë për të mos vdekur kur, kështu duke se do tjetë edhe për Mirush Kabashin me artin që ka lënë pas. Ne e përshëndesim me njëra ishte starin cilën e kemi një lidhje të drejtë për drejtë. Unë e falenderoj shumë që është në Visionin e pasdites me gjithë dhimbje që ka përjetuar gjatë orëve të fundit për një mik, si që ka shumë për të Mirush Kabashi. Mirë se vjen, falenderoj edhe njëherë. Nuk e di nëse më dëgjon ai shestari, cilën tashmë siç e thashë kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ai ishte, më dëgjon? Ndoshta me ndihmën e regjisë mund të kemi një komunikim pak më të qartë. Nuk e di nëse më dëgjon ai ishte për të patur këtë bisedë siç e thash pikërisht për Mirush Kabashin. Ajo është përgjigjur me një herë ftesë sepse edhe lajmi për ndarjen nga jeta të Mirush Kabashit edhe për të ka qenë as pak i lehtë. Unë nuk e di nëse më dëgjon tani, nga regjia më njoftojnë që duhet ta kemi lidhjen. Zonja Sari, më dëgjoni?
Ju dëgjoj shumë mirë. Unë të falenderoj edhe njëherë që e pranove ftesën, e di që nuk ka qenë as pak një lajm i lehtë, nuk ka qenë për asnjë shqiptar që e ka dashur artin e Mirushka Bashit. Si e pritët ju vet lajmin? Si u ndjet momentin e parë që e mësuat? Nuk është e lehtë të presh një lajm të tillë për një shok. Për një kolegë tëndin, për një bashkëqytetar tëndin, për një tis atë të qytetë të gjithë qytetë. Kur e mora vesh lajmin, ishte autobus të u këty për në shtëpi, erdi shumë i papritur. Do të ditë që që qimi vajmë të njoftohte që të koshim për vizitë. Dhe jo të një gjojshë unë që mirë që në bakojë. Duket se dhe ai vetë në fakt ka qenë shpres plot, edhe ftesave të gazetarve për qënë pjesë e programeve, ka qenë gjithmonë me besimin që do të kishte mundësi të rikthehej studiove televizive pasi të kuroj. Ai, si që tham, ka qenë përkurim në Turshi, po biseda që ju keni bërë me të, ndoshta biseda e fundit, a e kishte besimin që vërtet do t'ja dilte, edhe pse sëmundja që ndoshta e mundi ishte e vështirë? Mirushi në përgjithësi ka qenë tip shumë optimist. Ai e donte shumë jetën, edhe gjithkohën ka qenë shumë aktiv që ta plotësonte jetën e vetë në të gjitha drejtimet, në të gjitha fushat. Mirushi edhe kote të taku, asë nuk priste për smundje. Gjithmonë priste, ishte shumë mirë dhe sikur ti e bukur për te. Ta të rezervom gjëra të rakshu që për fatke pasraj, askush nuk do në ta besoj atë që po i ndonë në vetë vetë, si ndonë në Mirushi. Gjithkur s'ka kjeftë këtë shpresa. Pa tjetër. Ju kur e keni patur takimin e fundit me to, apo ndoshta edhe bisedën që mund keni bërë në telefon me Mirushin? Nuk e maj me në ta manë, se Mirushi vinte çdo javë në Durrës, e kishte si racion për ta, dhe kishte të drejtë të vinte, si ishte qyteti vetë që e rriti, e formoj, që ja dha duar të rëkitit e para si artist, shu që çdo javë Mirushin e kisha këtu dhe e takoheshim. Shu që bile-bile nuk e kuptojshim që Mirushi të argu të dusi, sa i për çdo aktivit, çdo gjarje që ndodhte të kuptet ne, Mirushi ishte prezent. Cilat ishin bisedat më të shpeshta që bënit me njëri tjetrin? Po si, zakonisht edhe Mirushi ishte natyrë shumë gazmor, i përqente shumë të mori, dhe na përqente kështu që të ngacmoheshi me në i batut me në një gjëtë të tjilë. Edhe në datindjen teme që erdi Mirushi kur bërë aktu në teatr 80 vjetorin, u pruni një buqet shumë të bukur me lëte, dhe në fjallet të ta, i ndërtoj në mënyrë të tjilë, duke më për komplimenta mu për fazën e rinis, edhe e ndërtoj në mënyrë të që kur unë isha ma e rejtë si Mirushi, që në fakt të ma e malë se Mirushi, edhe si ati kishe nge diçka pishman, Kashimeje. Unë e një gjova në fund fare, thash, po pse, mare Mirush, thash, që i thonë këto fjallë? Shu që... Ka i ka pas gjithmonë humorin pjesë të vetës. Cilë është kujtimi më i bukur, që nëse do të tregoje, tani do ndalesh e teka. Një kujtim, ndoshta edhe vite më parë, ju keni që ndoshta edhe bashkëpunëtor në artë, apo jo, përveç se ndanit këto bisedat se vinit nga i njëti qytet. Sigurisht. Tashi, kujtimi më i bukur është nga realizimet e Mirushit, tu në teatrin. Mirë, kemi një shkuputi, unë doja në fakt që ta stabilizojmë prap lidhjen dhe të kemi komunikim të qartë me Aishën e cila po tregon këto kujtimet. Ndoshta që nuk do të vdesin kur, pavarësisht se Mirushka Bashi ka ndërruar jetë. Janë të shumë të kujtimet që jo vetëm ajo, por edhe artistë të tjerë ka ndarë gjatë ditës e sot, me mbi të gjitha edhe artdashësit.
ne e thamë që poezia ka ishën një pikë shumë e forte ti, ka drithëruar zemrat e të gjithë publikut. Ata ka ndarë ditën e sot me një zërin, interpretimet jashtëzakonshme të Mirush Kabashit, i cili fatkeqësisht në moshën 75 vjeçare nuk ja doli dot asaj që ishte një sëmundje dhe që po mundoi shumë edhe me optimizëm, thot ai ishja. Edhe në këto takimet e fundit që kanë realizuar me njëri tjetrin, duket se ishte shpresë plot që do t'ja dilte. Unë e thash edhe gjatë bisedës me Aishën që edhe ftesave televizive Mirush Kabashi ishte besimplot se do ja ikte dhe do të ishte sërish në pranë të publikut. Do tregonte për jetën e tij, do tregonte ndoshta edhe për projekte që ai shpresonte t'i realizonte, mos ndaleshin në moshën që ndërroi jetën. Ndonse siç e thash, kurimin po e kërkonte edhe jashtë vendit në Turqi, por shpresa edhe për Mirushin ka qenë deri ditët e fundit, ai ishte madje i intubuar. Kalon pas bashkëshorten e tij, dy vajzat kanë qenë pikërisht ato të cilat bën që publiku sot të zgjohej me këtë lajm që ai ndroi jetë pas mesnatës dhe duke hidhuruar dhe duke bërë që arti të ishte në zi. Ka shumë role të cilat e kanë bërë të jetë i dashur për publikun. Ka qenë pjesë e teatrit dhe ndoshta interpretimet në teatr e kanë sjellë më afër me publikun, ka bërë që ai të jetë gjithmonë i dashur, njihej si Sokrati shqiptar. Ishte i pa konceptueshëm interpretimi që ai ka bërë në këtë rol, po sigurisht edhe kinemaja. Sa herë shihen filmat që ka luajtur Mirush Kabashi, është i identifikueshëm lehtësisht me atë mënyrën e tij. Ka ditur gjithmonë që gjenitë e ndryshme të aktrimit ti ndërthuri. Ka ditur shumë mirë të jetë pjesë edhe e atyre skenave që kishin komedinë brenda, por edhe tragjedinë. Duket se Arti kishte lindur me të, ishte një aktor jashtëzakonshëm dhe ka titull mjeshtër i madh, ka sigurisht edhe mirënjohjen e publikut që nuk e ka ndarë kur nga vetja dhe kur ai vet për shkak të sëmundjes ju desh të largohej nga skena. Këto kanë qenë në fakt disa momente. Flasësh për një kolos siç është Mirush Kabashi, nuk është e lehtë për një emër kaq të madh, nuk është as pak e lehtë të gjesh fjalët e duhura, sigurisht që të gjithë e kanë përjetuar. I madh dhe i vogël janë ndier keq kur kanë lexuar lajmin e hidhur që Mirush Kabashi kishte ndërruar jetë. Një nga ato që e pranoi në fakt ftesën për qenë në program, sepse miqtë e tij kanë qenë shumë të e ndoshta edhe ne sot kemi dashur të jemi me disa prej tyre, por shumë e kanë patur të vështirë sepse e kanë përjetuar lajmin. Ka qenë i papritur. Edhe ai shestari ato po thosht, edhe po e tregonte edhe gjatë bisedës që gazetarët po bënin në telefon me të, ka qenë i papritur dhe ndoshta ende nuk e kanë marrë veten nga ky lajm, sepse edhe lidhja që kanë patur me Mirush Kabashin ka qenë shumë e afërt e nuk prisnin që ai mund të ndërronte jetë pikërisht sot, pavarësisht se siç e tham intubimi bënte që të ishin ndoshta ditët e fundit të tij, por shpresa vijonte. Unë po theksoj ndoshta disa prej atyre që kanë qenë pika të rëndësishme të karaktereve që ai ka luajtur gjatë kësaj periudhe, po sigurisht ai shestari është ajo që ndoshta mund na rikthej edhe një herë te disa role që publiku e ka dashur, që ka qenë edhe pjesë e teatrit fillimisht në Durrës, po më pas i gjithë publikut shqiptar. Nuk e di nëse e kam sërish Aishën. Aishët, falenderoj edhe një herë që na uri bashkove në bisedë, ndoshta komunikimi është pak i vështirë, ti ndodhesh në teatrin e Durrësit apo jo? Cilat janë ato role që ndoshta ti vetë, sa herë që bën ndoshta biseda me qytetarë të Durrësit që janë edhe ata që kanë qenë më afër me Mirush Kabashin, e kanë lidhur më shumë me të, role të cilat kanë qenë edhe për vetë Mirush Kabashin më të afërta nga ana tjetër? Rolet për Mirushin në përgjithësi kanë qenë të afërta, se për aktorin të gjithë rolet janë njësoj, si në komedi ashtu edhe në dramë. Po një nga krye rolet e Mirushit është apologjia e Sokratit. Da edhe një si Sokrati shqiptar. Taman. Ai është një rol që ai e ka punu, është pun personale e Mirushit, e ka realizuar me shumë sukses, dhe ajo shfaqe, bëri që jo vetëm në shtëpi të njëhet si aktori i madh, po edhe jashtë shtetit, ku ka qenë disa vende për të shfaqur. Po. Aisha, unë e di që për ty janë orë të vështira. E di që është e vështirë ndoshta edhe të flasësh në ekran. Po të lutem, do doja që të riktheja edhe një herë tek ai kujtim që po na e thoje para se të na shkëputej lidhja. Cili është kujtimi më i bukur që do ta mbash gjithmonë me vete për Mirush Kabashin? S'mund ta ndaj në një kujtim kështu të veçantë, se Mirushi ka qenë gjithmonë, kemi qenë gjithmonë shokë shumë të mirë bashkë. Një themi familjarisht,
bashk, dhe kështu që kam një lidhje të shumë thjesht me Rushin, kështu që nuk mund të ndaj asnjë moment. Se dhe vetë si natyrë, Rushi ka njëri e bruar, e din të të ndërton të apërtanit të drejta dhe të ruan të ato. Pa. A ka patur ai një peng të paktën nga bisedat që ti ke kuptuar një diçka që mund t'i ketë mbetur merak? Të shi në një merak i madhë besoj se ai ka qenë shumë i plotësuar në punën e vetë. Po sigurisht, aktori gjithmonë ndron dhe dëshëron. Po prap, ato janë ëndra që s'mund t'i quaj një peng që t'jetë shqetësu për ta. Andra, si gjithë andra tjera, që për fakt koha nuk e la që Mirushi të shkojë matutje në realizimin e tyre. Unë falenderoj shumë ai që ishte në vizionin e pasdites, ndoshta për të ndarë këtë bisedë në këtë orë që, siç e tham, për të gjithë janë të vështira. Faleminderit për ju që keni qenë edhe më afër me të. Falenderoj shumë. Ka që ju lutem. Mirë, ne do të shkëputemi në këtë moment për një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak.